Në forumin ekonomik në Vien, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka dhënë detaje lidhur me takimin e tij me kancelarin gjerman Olaf Scholz dhe presidentin e Francës Emmanuel Macron, ku është pajtuar për t'i nënshkruar si pako marrëveshjen e Brukselit, aneksin e Ohrit dhe draftin për asociacionin. Megjithatë, tregoi kushtet që i vendosi presidenti serbis Aleksandar Vučić, të cilat e shqetësojnë. Kurti ka thënë se paradoksi është se Kosova dhe Serbia kanë marrëveshjen në Ohër dhe Bruksel, por problemi është se presidenti serbis Aleksandar Vučić ka thënë se nuk do t'i nënshkruaj ato. Në takim me kancelarin gjerman dhe presidentin francez, ata theksuan urgjencën e zgjidhjes së kësaj çështje dhe thash përkundër kritikave që kanë ndaj draftit për asociacionin që është më i mirë se sa ai 2013-s dhe 2015-s, dhe pse nuk është aq i mirë sa do ta shkruaja unë vet ose sa do ta dëshiroja, thash po e nënshkruajmë sot marrëveshjen e Brukselit, aneksin e Ohrit dhe këtë draft në një pako dhe i kërkova kancelarit gjerman dhe presidentit francez statutin e kandidaturës dhe partneritetit për paqe, por presidenti Vučić pasi pati takime me të njëjtit njerëz tha se nuk mund ta nënshkruajë në të njëjtën letër me kryeministrin Kurti. Duhet t'i kemi dy dokumente të ndara. Unë nënshkruaj me BE-n, Serbia nënshkruan me BE-n. Unë nuk kam konflikt me Bashkimin Evropian. A do ta normalizojmë marrëdhënien me Serbinë? Sigurisht që duhet ta nënshkruajmë këtë. Këtë e kam theksuar edhe paraardhësit e mi, Thaçi dhe Mustafa, dhe unë me kryeministren Brnabić kam nënshkruar. Pra nuk është se nuk ka precedent të nënshkruajmë dhe ta zbatojmë, por pastaj përkundër refuzimit tradicional për të nënshkruar, ai kërkoi edhe një letër anësore që do t'i dërgoheshin ndërmjetësve ku thuaj se Serbia nuk do ta njohë kur Kosovën, nuk do të ketë ulse në organizatën e kombeve të bashkuara për Kosovën, sikur të varej nga ai kjo dhe e treta nuk ka respektim të integritetit territorial dhe kjo më brengos, kjo është gjë e re, kjo është shkelje drejt për drejt e marrëveshjes bazë. Çfarë dua të shoh është që miqtë e mi që e kanë ndërmjetësuar këtë dialog dhe janë refer kur ka shkelje të marrëveshjes, kur ka shkelje të secilit nen, ata duhet të fërshkëllejnë. Nuk ka shkelje, nuk ka fall, duhet të fërshkëllejnë. Ka kaq shumë shkelje që nuk po merren parasysh dhe këtu kemi ngecur, tha ai, duke shpresuar se do të gjendet ndonjë rrugë e duhur për nënshkrim në marrëveshjes. Ai tha se tashmë duhet ekstradimi grupit të Milan Radojčić dhe arrestimi pjesëtarëve të dy organizatave serbe që Kosova i ka shpallur si terroriste. Kurti përmendi vendosjen e barrikadave, lëndimin e 90 ushtarëve të KFOR-it, rrëmbimin e tre policëve dhe vrasjen e rështerit Afrim Bunjaku, ndërsa tha se Kosovës nuk i duhet episodi 5. Por ajo që duhet është marrëveshja e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara që duhet qartësisht pa fund, sepse shenjat e gishtrinjve të Beogradit zyrtar janë mbi çdo gjë që ka ndodhur me 25 shtator.